Na ndiqni në kanalin tonë në YouTube duke bërë subscribe. Mjeku shqiptar që ndodhet në Gjermani na qetësoi të gjithëve, nuk duhet të merakoseni, ja e vërteta. Mjeku i njohur shqiptar në Stuttgart të Gjermanisë, Gens Kelmendi, ka bërë thirrje që të mos qetësohen nga koronavirusi, por ai thotë se ata duhet të jenë vigjilentë dhe të kujdesshëm, ndaj duhet të ruajmë distancën sociale. Ai ka thënë se nuk duhet të dramatizohet, por të jemi të kujdesshëm dhe vigjilentë, të përdorim maskën dhe dezinfektuesin e duarve sa më shpesh. Humbjet e jetëve nga koronavirusi janë të ulta, rreth 5% sëmurë rënd dhe vetëm 1% humbin jetën. Për njerëzit e shëndosh nuk kam përse të merakosen, pasi nuk u ndodh asgjë, vetëm të jenë të kujdesshëm. Është një ftohje e zakonshme. Personat mbi 80 vjeç që kanë sëmundje kronike janë ata të cilët duhet të jenë më shumë të kujdesshëm. Për më shumë, klikoni në videot tona të reja